quçuhas? Afrem e smoj. Afrem, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Të shiroj të bëm pëllet. Si quhas? Anila Sane. Anila, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mika. Si quhas? Anuar e mine. Anuar, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Jak. Si quhas? Arisa Dau. Arisa, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Letista. Si quhas? Anas Avdi. Anas, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Polec. Si quhesh? Alina Beçaj. Alina, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mësuese. Si quhesh? Alia Zeqa. Çka të shiron të bësh në të ardhmen? Dentiste. Si quhesh? Alketa Jusufi. Alketa, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Unë të shiroj të bëhem piktora. Si quhesh? Afërdita Ameti. Afërdita, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mjeka. Si quhesh? Adrian Rusta. Adrian, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Pëllet. Si quhesh? Djar Limoni. Djar, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Futbolist. Si quhesh? Delina Elshane. Çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mësuese. Si quhesh? Gjelluna Ademaj. Gjelluna, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Polica. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Dren Sloni. Dren, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Futboll. Si quhesh? Donat Jetrise. Donat, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Lec. Si quhesh? Duan Ruhoni. Çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mjeke. Si quhesh? Ernesa Hasane. Ernesa, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Doktoresh. Si quhesh? Erlita Behlili. Erlita, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mësuese. Si quhesh? Jona Zeka. Çka të shiron të bësh në të ardhmen? Pikturuese. Si quhesh? Jan Ismail. Jan, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Astronaut. Pse? Me vizitu hom. Si quhesh? Jusuf Maliqi. Jusuf, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Si quhesh? Altrina Kadrian. Çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mësuese e muzikës. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Lea Bajrami. Çka të shiron të bësh në të ardhmen? Doktoresh. Si quhesh? Jam Shatmoni. Çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mjak. Si quhesh? Lorena Mbeti. Lorena, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mësuese. Si quhesh? Liza Zecire. Liza, çka të qëron të bësh në të ardhë? Viktora. Si quhesh? Rik Qarri. Rik, çka të qëron të bësh në të ardhë? Viktorist. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Ulta Emine. Ulta, çka të qëron të bësh në të ardhë? Doktoresh. Si quhesh? Orges. Orges, çka të të bësh në të ardhë? Pulec. Unë jam Erien Nuha, kam dëshirë të bëhem doktor e vandëve. Si quhesh? Ulta Hasane. Ulta, çka të dëshiron të bësh në të ardhmen? Mësuese. Si quhesh? Rania Dimaj. Çka të bësh në të ardhmen? Doktoresh. Si quhesh? Rinar Thelmoni. Rinar, çka të bësh në të ardhmen? Doktor. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Vlera Behlul. Vlera, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Mësuese. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Zerina Jakub. Zerina, çka të shiron të bësh në të ardhmen? Piktura.
tjere, këtë ditë e përjetuan si gëzim të madh. Filluam të shruan shkolla. Filluam dalë nga dalë, duke edhër hapat e për drejt rrugës e diturisë. Kështu filluam punën me kujdes të madh. Filluam të shkruam shkollat e me pas të ditëm shumë fjallë. Zibrina Vetoria ishte e që në përcudhi diri sot. Ku dhe po jovi plan të mirën, ne tani din të shkruajm e të lezojm vjaqëm. Gjuhën tur shqipe, e gjithë kjo është edhe merit e juaja. Të dashur prezër, ju që utruat bashkë me ne në rrugën e shkrujnjëve. Thank you.
me lexoj e shkruaj. Edhe unë në shtëpina shkukullën bukuroshe, e pusa e përqafuva, pastaj i vërë në qoshe. Më thuj se e dashur, në armë të ndroj, të pëtina afrove, të nduar të vojnë, të nduar me more. Në shtator filluam shkollën, mas lece, mas shkre më gdinim, por me gazë se mësua me tani e gjem gëzimin. Në shtator kër nisëm shkollën, o mësue se e mbon men, rritë e fort kjo zemra, po kër të këtë gjënim zërin tëm, me dërim e me lodhje na mësove dit për dit, posibilita që shtë mjaltin bështuam diturin. Do njëherë të ore vogël, mërë si se letë në letër, ndarë e shkrapër partin dëtë, herë një shkronë, herë një qitër. Osa shumë jam mërzitur, kur një shkënë se përja dëtë, për bifletën bardoshe, më pikoni pika lëtë, por një dore putë e ngrotë, kap të ledërë në time, dhe di duar të sigurta, shkronë drejtë pa gabi. Po mja më javetare, me gojtë që s'flet fare, ma dhe ti kjo emocion, ku je bëllë që po mendojnë. Avetare të libëri parë, të orojë me dashurisë. Tu në gjatjeta u fëmi. Tu në gjatjeta avetare. Dhe gjova që më therat? Po, po. Jam këtu me slur si gjithë mu në vëgëllush, sa shumë ditë kaluam bashkë, rruga ju në vërstit, pan ka pak e adolo me u bëmi që të mirë. Apetare, apetare, na ke lidhe me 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 shumë, ti në shumë të unë dhe mëllë, më të burë në mundë. Apetare, libiri parë, të uroj me dashuri, na të fletët e tua, zdo ditë mësuam nga ti, dita ditës na mësove, të shkruaj me të ledoj, e shtraj ti për ne, kur zdo të arrojmë. Abetare li për i parë, më të qohë kam dy fjallë, kur më sonim tokë në shkollë, mës të përra në të një njohë, mës pa të ashur në të një herë, të kam grisur e të kam qerë, ti e të ashur abetare, në shtë faqe një tritare, vikja ime, më e mirë ke qenë, ti më mësove abëca, pra ndaj së të të arroj kur, edhe kur të bëhem pur. Si me sejeske dhe une, një pyte më i drejtoj, se shkën e kalfabeti, kush nga ju do me tregoj. Bashtik nore, 29 dhe zanore, vetëm 7, për t'im pledhim shpejt e shpejt, shkronjat jam 36. Me këto shkronja që më thuam, në për ditë që kaluam, do t'ledhojmë libra tjera, mis të shmuar e me verë. Ka një shok të dy tok, shkoj më orë pa mërzitur, e shtrëngoj e pushtoj, plot gëzim e dashuri, for të dua se për muash, plot me menquri, pa për tem, me durem, shoku i për mëndimon, dha jo shku sheti. Hashni pak, do gjoni gjon? Po, po, të gjoni gjon! Jam detimi, jam detimi, li për i pukur e i di, me fëmi e shëmbullur. Dëshiraj të kemi si, në shdo fol që kam një vjesh, një parole, një tregem. Ha pra thoni, a më doni, në shdo tjetë një kuem? Ha, unë, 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 unë! A sa mirë sa lumëturi, kur të rethur me dashuri, gjerde isha në sirtor, i mërzitur dhe mërbrar, kurse sa ka lëdje heq, hop i zura 36 meq. Po i unë e zimit, ta një zimit e të shkri, dhe se gjeni të të shkri, nga të bërë që me që i së të mirë. Pa të shë që ka mësuar, këto dhe që bashkaluat, mu traj ima abetare, që funaj pa lëdje fare, po si sa atregoj unë, dhe gjithë shumët pa dyshem, se sa mirë i dalojmë shkronjat, i lecojmë pa gabem. Me afjullar adhe ju, dhe i krenor për sot, për të skatë të prejt, uftojë të doli zot. Dhe i shkronja vja me para, dhe i janka që gazuar, më mbjeli për si fare, si lule rinder duar. Me besha la besh, në shvitë këmur bukur. Rupim, ti kitak, pak me të rake, pa në kërë siklak,
dhe the fillin e kabe. Shkronja shuko në fillin, zhoni shoku dhe zhulieta, që edhe rukja që ka zhë, dina vire shak dhe gazeta, hive gjopa me kërce, dhe shapiko hitë e zvora, asu bëj, zhullo kësipja të kuca me gjithar. A betare mi disë nesh, në gjonë dhe vetëm hesh, mos më je zemruar që së mbaj më në duar. Jo me vera që po më thua, me gjithë zemër unë ju dua, dhe për ju në dem krenare se jene fëmi të mbar. Por se sot në gjokë si në tim, gjej gëzi me malëngjim, se më duhet që të shkoj, vetë se kur të t'ju harroj. Tja betare mire bukur, vërtit nga ne për largohesh, pas një herë në asë një klasë, prindej sikur s'dë të harrohesh. Shoqja ime abetore, ti e për të falënderuar, dhe shumë gjëra të tjera, nga unë kam për të mësuar. Në këdi ka shtë gëzuar, me suesën e falënderoj, me duri, me palodhje, abëcë në mësoj. Dhe gabime kemi për, të kemi lodhur shumë, të premtojmë fjallën të japim. O mësuesja jonë e mirë, këtu para prindërve, me guxim e me frikë, ne nxënësit e tu bëjmë sot ato kritikë. Ju falenderoj, ju më premtojmë, gjithmo kur mërzitëm na qëndroni pranë, në fletore radhë radhë, rokë e tokë fërmojmë fjallë, fjallët janë për lirinë, që na solli lumë të rinë, a betarën e mbaruam leximin, do t'ja fillojmë, mos kujtoni se shpëtuam dim pranë të të kërkëj. A e gjeni o fëmi, kush na masane, kush na mbanë, kush na ushqane, kush na të frenë, kush na qepe, kush na lanë? Kushe kësho që të ralla, cila është ai valla, një godinë si në përralla, që në mbanë mandjen e holla. Ajo është për në shkolla! Na betare mësojmë shkrunja, pa ty mësojmë edhe vjeshën. Në skena ftojmë Zarinën, Arisën, Ernesën, Reanën dhe Kaltrinën. A betarja! A betaren e mbaruam dhe me shkrunja unë njoftuam, njën nga një, që nga ja gjerë në shë. Mos ke frikë moj a betare, ti për ne të të jesh dritare, ti ishe mi kja jo në vërtej, në të ftoft e në të nëzit. Ishte rrungë gjopë që për në ditë e rrungë, për tani s'ka frikë, asë dhe për një pikë, tani e tutje e ledzime për ju prasë, vjërësha dhe të rëgjime, ti ledzoni vatë. Faliminderit a betare, prandaj dhe sot, recitojmë këndoj, hidhim vole, me mua lecimi, dhe të utaj, 4 orët e budës, ne dhe t'i gjërmoj. Sot nga këvend, rezën e shtrimë, dhe lotët e këzimit, dhe të kuj mërimë, bashkë me në gjumë tonë, osa ka lezat, rritet dhe Kosova, rritemi dhe vend. Si kalove kohën sot ti more dër? Mirë, pa kja me lodhër arës ka pitër a me vetëri. Unë kënoqa tërë ditën duaj, fare nuk mërzitën për asgjë. A flotë fundi vitit, unë nuk qaj kokën për më sërë. Si nuk të vjetër, mi është të flasë shashtu, ti pjatur më lërë me një dyshet. Po, ashtu është, përgatimi e bërë, dhe nëse do të atur përloj bërë, qëtës po ashtu në shtopi, prindëri do të qërtoj. Ha, su mërzitëm, dëshira ime e që në zëmësit, do mos mësoj, vetëm të luaj dhe të rohës, unë për vetës duat të ti për mëse.
pjesës. Frikohet se mos morë njerëzi, ai është shumë i keq, ndërsa notën tjetër katërsi dhe pesa nuk duan të shoqërohen me mua. Mos ke frikë, unë do t'ju pajtoj ndërsa njerëzi do të mbetet vetë. Qamir Jusulli, erdhëm të fajtohemi, do të jemi më të ditur dhe më të dëgjuar. Të lumë trash, të tillë duan as dhëut. Ne kur i mësuam shkronjat në abetara, të herë filluam të lexojmë libra të mrekullueshëm, dolin me vjeshtën e tyre. Orgesi, Drini, Lorena, Erleta, dhe Vlera, dhe pas tyre thojmë Katrina, Afrini dhe Plerë me skeqin e tyre libri mrekullueshëm. Ishe vogël në tia të lexoja, moja në duar, vetëm e shëqoja prollat prej ti, nga prindrit i dhe gjoja. Lejta punëtore, me punën shdo që adhin, të lexoj me sa më shumë që dhe nej si ajo të mbëdhin. Rinja është në dosë si mos, ju dhe në për fakultet nëse mësojnë në shkollë. I bukur ishe, ashtë që se mendojnë, librin e lexojnë dhe prej ti mësojnë.
sepse është një pranverës. Këtu në skenë Alketa, Liza, Jehuna dhe Afrimi me vlerësim stinjat e vitit. Poezin muaj
si qesim gjerat në peshora, kur janë në vartë, si dorë për dora, i pari të fundit se do gjonë, se largosia i pengonë. Andaj të gjithë tokë si kur brumbut, vendosëm për një qasë të bohen grumbut, për të mos i larguar së mbarës, vendosëm të flasin si pas radhës, si pas renditjes në kalendar, furi janari, muaj i parë, dhe ashtu si është pritur, unë grit në këmbë e qëndroj gatitur, në ballu të gjithove, sa po u duri, me krenari, nisi e furi. Me mua s'kaloj e ma hi, se unë i prit viti të ri, këndej të gjithë, hap një veshët mirë, dhe me ndoqoni si pas urzat të mija, duhet të punani, unë më shumë s'për e zxati, të mbretëroj arsyela, joj no! Jo, jo, se jo se e me një hyrë në e pokëri! Tua sem sa më herët, i kam dy veti që nuk i keni atë tjerën, mëse mirin nga familjet, tjet, me mua dhe bora filmat të shkrijet, për anë është do të katër të vetë, jam e zxatër për një ditë, këto veti jam është nuk i një datë, të kranë që dhe një mua e keni katë. Duke u bërry në balu dori, shumë krenar, marë si u fulle. Shikoni vetë që e kam vlerën, jam i vetë mi mua që e si e pra verën, vlira i mi matët mokë, sa si e të mira në tokë, pra në jam për të meta, me mua vëllën të njëllë të jeta. Unë rëzatoj si yvi, me vëtësi u foli privi, ku do unë pas dritë fityrën, si nuse me lule e stolis natyrën. Onë të qenë rritë me zi për e boj, kur unë rritëni nuk e doli me mua, fillon të mungullor moli, dita e pore imja është si kuror, ditë pushimi për punëtor. Duke e ndrë një kukur fiku e mori fjallën krenar kuriku. Jam të ri e shku është të rini, andaj jam ma i ma i mire, vlira ime nuk o frit, unë jam ma i bukës të ri. Duke e shkuar rake lotët sa grushti pak me mburja, u fulli gushte. Ka do të shkoni e ku do të vini, blerën time ju se kini. Unë jamë muaj i pushimove, po për fëmijët edhe i të frimove, për të shërbyrë sa ma mirë fëndeti, gjatë kohës ti me shkohës në deti. Me krenari u prekos shtatori, sa po njerë dhe rova që të fulli. Ditët e mija janë fjolla fjolla, se i të bojnë zënësit në për shkolla. Me muan zënësit vit për vit, fillojnë në t'i zërën diturin. Sa shumë fëmijet mua më donë, më pyetin ata e do t'ju të regojnë. Tek ori, usë sa të bura shumë, për një orë më gjatë, fëmijë t'i do të bëjnë gjohë. Kur i erdi rrava që të fulli, me këto fjallë është ju drejtua në nëntori. Në detet e mija ka vendodhë në gjare me shumë rëndësi, që kam bejtu full në histori. Me 28 nëntor, 1423, me gëzime, me bujës këndër bejo e rritë e krenar, flamurë në kruj, që një jetë si nëntori i parë, andaj kur do herja me këmë të mbarë. Po me të njëjtë ndatë, me 1912, duke ja thëmë që qiptare kurore, ismaj që mëllin me isë vëletinin, e ngetë në sëresha të flamur në vlorë, që një jetë si nëntori i dytë, e që rëzatoj e rëzaton të rritë. Në detët e minja, që janë si detët e hiret, unë bajtë kongresi alfabetit shqip i manastirit, pra po e shtetë njësat e rëndësishme, i kam lirat, pa i numëruar edhe ato të tjetë.
tjera. Unë kam rëndësi të posaqme, mund që se me krenari, ku do në tërës i si e parlasi, rëndaj më saloni se asë një muaj tjetër, u asë e vitën e ri, duke u a përse vitën e vitën. Cili nga ata epitetin e motër mirit e kishte hak, vendosën të pyes një gjysh, plak, dhe sa po gjysh plaku, të gjitha i do gjoj, me fjallë, bujare, me zvete i pajtoj. Ju do atemi të bashkuar e të lidhur me unitet, si cilje ka vlerën e pati të rësueshme në kohën e vendin e vetë, që të jeni të hareshëm e pa prej ka të rëni, kujdesoni me tërë qenjen aty ku vendin e keni. Ore, e ditë sa qënë e ka gjuar shqipe? Po, nga dalë të mendoj, se mos po gaboj. Aha, tani më kujtua. Thuaj e pra, apo talësh me mua? Jo për besë, pa ki hutuar. Thuaj e pra, sa? Pashtin këllore 29, zanore vetëm 7, po ti mdjelin shpejt e shpejt, shkronjat janë krytë të qashtë. Po nga dalja nila, ta sharoj unë. Mua më tha një shkojnë që këtu e njësë mua betin e vjetër. Nësë të shiro të ati shtak cilat jam e rral, si cila shojnë është shuar në pol. Shi, shkrona për largohen, ato për grupohen, sa që di, ato formuan bashkësi. Shtatë gjyra i kolbere. Ja pashtin gëlloret, shur thoj, zëtë qerta të lëshojnë. Me një orë undon zanurën dhe filluan të bisedojnë. Shtatë gjyra i kolbere, shtatë ditja vajka, shtatë zanore jemi pra, gjua s'ka kuptim, lëshojnë dhe në bisedim. Kështu zanore dhe pashtin gëlloret vështuan të ziheshin. Pra jemi, asë si të njej takimi, se prodhuese të zëri kjeme. E të rëzishme jemi, se ane asë që të jemi. Kështu zanore dhe pashtin gëlloret, vazhduan të ziheshin. Por në fund zun të menduhen, po që bisa të penduhen, kështu zban të grupuhen. Bashku kapën dorë për dore, dhe bisetën e mbaruan, pra të gjitha të edhin vole, të renditur asin e abetare. Lati pas, aj shqiptar, që e renditi për e të par. Thank you.
përfund është nxënësja Anila që do të recitojë një vjeshtë për mësuese. Mësuese sime, sa shumë të dua mësuesja Behore, mi mësuve shkronja pa për tuar fore, më mësuve ta dua librin, dhe tyra ti punaj, për punët e minja regull të kriaj. Asa mirë ti kirë dy dashuri, mësuese në shkollë e mami në shtëpi.